Përshëndetje tonë me mirë sërdët në video në fundit të vitit. Pri fillimit e dini se bëj gjithë videot për vit ri. Për veti si kësha bo kur, po i bëj për juve se e di që i pritni shumë. Që që tash po shkojmë të Hamza, po dalim qëtu pak ma hall, dhe po shkojmë po blejmë do petar dhe na i dinamit diqka ekstra ta kallim sonde ta gjim dinamitin matë madhin në botë. Unë e di se kini qef ju eksperimente me bo, linkin e channelit dytë e kini në description, së shkoni bo mani follow, do të mu aktivizu pak ma shumë. Kom dashet mui me punu ma shumë, më thonë në mujnë rjetor, po më ka ndalë do punë, jëmë konë në zonë, kështu që shkoni bo mani follow, jëmë të e përgadit, që si që shkëmë thonë podcastin, jëmë të e përgadit, kur bot, gati, të na ku mu aktivizu shumë ma shumë. Po shkojmë ka dale të Hamza, qymë që a ka bënë, shkojmë blejmë, petarde edhe kom hala petarde për vitit kalum qëtu, po qëta është do në me marrë në blinë vratët për aksionin e vratët. Zejt! Zejt! Zejt, që ka bëhët këtu? Ha? Ha? Ku, ku pëtëm? Me pa ku shështëra? Ti ka pru për pati. Ku? Ha? Zeri! Ku për dhe? Ha? Ești bă pantine. Ca doare mă, ei! Ei! Ce mergi? Tavan, tavan, tavan! Tu mergi în roată, tu! Skoro drita këtua? Skoro drita me. Vladimir! Vladimir në të dhe. E gjeti pa Vladimir? O, Hamza! O, Hamza! Qa e të bo? Hamza! Qaj të bo? Qaj të bo? Fifa? Kena blesh si dinamita mamba. Zdi azve ton po thonë lërgë smive, lërgë dritarve. U me kast ku mi a gjyt të dritarja këshiz. Me shurdu. Qa kena blesh tjetër? Unë si gjuj për pas që to, unë si gjuj tjerët. Hamza e këta tjerë i gjujnë to. Qa kosh to? Qëto bac? Raketa? Testoje, testoje. Tash. Me ka të të shujta. Ti që vimi tash? Testoje burë. Apo luftoj me ta? Testoje. E që shdu me rrezë? Qa qa? Peps. Aaa, jeni bogat, ja. Qa? Që dy vore në të gjvujt. Kur ka fitilin kjo? Qe shtu qe? Apo të me moj? Haj. Kurs? Dhe që dush me shkun? Haj ti, se mos ta... Dhe mos janë hotelave. Hotelave? Po. Shkoj shtu. Ti shumë laso asi që kërset se kom një një të balon. O, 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 Gjume në tomë që atje. Ej, pasha zote rezik mi majtë një njësën. Va, va, që... E ki pa që shdo me trapit ore. Tu të shramos për kërcet aty. Ooooo. Ti kjo të regon që dhe të më mbroj. Shri, mos më zgjep kërkuet edhe... Kjerë. Va. Bënu një gati për bombe. Ha ha ha!
edhe 7 minuta. Qa kina ble, qa kina ble? Qa kjo, i tu përgatit roshtila? Qa marrë? Lurdia, qa ka du me bukë kjo ishia? Qa janë këto? Hello, wie geht's? Gut. Gut. Das ist eine Petarde. Çere kushoshte na orë. Po ashtu të shkon dalja drita. Hajt shkon dalja drita. Ja no. Po po imrana dalja drita. Imrana ti. Hej, hej. Hej, imrana. Mami shtrimet. Ashtë të përmoj të harë. Ej, bon, mami. Po shtek, jati. Po ma një subscribe. Hajt, bon, jati. Që që tjene, hyp nërë, bakon, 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 hyp nërë. Po shpejt, bakon. Qa, ty, që ku i kishtë teki që ty të pëshkira. Dalja, dalja, dalja. Më fërë që ta. Bra, ikta, ikta. Meni së. A në shumë, e? Opa. Moj, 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 se në nëzunën. Në nëzunën, në nëzunën. Vec, adi matë me. Në të dëmë të ati. Vec, përdojnë një pështë të këmëjt. Nështë të këmëjt, ha? Ale. Ose, po, të nështë për tjerë. Mos, dhe, dhe. Gjëtje. O, dhe shanisë. Ui, kik se e të da. Kute, kure zhuj qëto ata shune? Mamet! Mamet! Kreci forso! Rui, kik, kik! Kuri me mërëvitin e rritit përët. Alo, asë shmisë që mi, kjo është të ishje e ma i miri. U ka lpeja. Ej! Sa të duskëm? Në li shogjem ka fun, me përshëndes, njerë bërë këtoraj. Shkova me si uroj vitin e rritas dhe. Më që dalë bonë. Bombe, bombe. A nisë na? Moti mërë, që sa sotë, sa sotë? Alo, së është të tërja? 2 minuta. Po është sotë, urin se 10 minuta të e pristu. A do? Shko nëhet, papush! Shko ma nëhet! Ate ko ma nëhet, adhezim, pa ja! Se kjo është bombe! I? A ma së të qoj bur! Ku? Jo, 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 ma! Qeshtu? A, mu! Vret! Ik fosht! Qeshtu? Vesh rrez! U! Vesh rrez edhe ik! Ajde, marrë! Ik! Ka marrë! Ik! Ja, ndalë, ndalë! Shumë edhe një, shumë edhe një, shumë, shumë t'i ka, shumë apo, shumë apo. Që t'u shumë, rruj, rruj. Ma. Shumë, shumë. Shumë, shumë.
Tetonimi, apo tutesh? Kao Hamza? Deri se na tu festu ton vitin e ri qërëni qa të po Hamza. Bravo. Ajë të s'fa dërës. Ajë dhe mamë së asinë. Të li zu kurane, ha? Bravo, mashallah. Qa ka? Për që u bo trubo. Qa? Festoni ju kjo li zonë kurane as u vesh, as kur gjo heq. Bravo. Top G. Pse se ki kol pra brellin? Qka? Brellin me kap, me gjujt me kol. Ta të shmizë e nga qitë, jone. Aaaa. Pse s'dole pak? Ja, veç. Po veç ma hal me nek. Aaaa. Djema urime vitin 2023. Une, qëtë video e kom bo arsyja se komentet, qëtash kove fundit kom marrë ma shumë t'i komente a kime bo video në për vitri. Arsyja është që për juve kom bo këtë video, se so për veti nuk e kësha boj e di që e kini qef me këqyr. Kom e bo mo qëtë channel video, heq, derim vitin tjetër, derim 2024, në kështu që shkoni poshtë linkin e kini në description, bo ma një subscribe në channelin i ri, ja për po bëja e gare, kus ku me bo video, ku me bo video edhe matë mira, kështu që priti një videot, kini mu knoq, tash jo ma fri, urime edhe njere, edhe shijem video në ardhshme.